أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Falem dërimet dhe lavdrimet i takojnë Allahut Gjellëshanuhu, paqja dhe shpëtimi Allahut qofshin mbi pejgamberin ton Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, po ashtu paqja dhe shpëtimi Allahut qofshin mbi shokët e tij dhe gjithë ata të cilët e pasuan këtë fe dhe inshallah do ta pasojnë deri në ditën e gjykimit. Allahu Gjellëshanuhu, kur ka filluar ajetet e agjerimit, ku ka filluar ja ayyuhalladhina amanu kutiba alaikumus siyam, e ka fillu me shehru Ramadan e ledhi unë zile fihi l-Quran, edhe deri tek e jemë ma'dudat. Dhe më thonë, këtu tash Allahu Gjellëshanuhu pikrisht është përqendruar për ajetet e agjerimit, të cilat neve në ka urdhëruar, por edhe në tregon se si ka qenë i obliguar agjerimi para nesh ose për popët që kanë qenë para nesh. Vjen edhe në tregon Allahu Gjellëshanuhu për muajin e Ramazanit si muaj i cili është muaj i muslimanve ose muaj i pejgamberit alayhis salatu wassalam, muaj i agjerimit të Ramazanit. Allahu Gjellëshanuhu thot në këtë ajet që në këtë muaj e kena zbritur në Kur'anin. Pason tjetër ajet ose vazhdimi ajetit wa man kana minkum maridan aw ala safarin, deri në fund të ajetit, për ata të cilët janë të smur ose në udhtim, i kompenzojnë ditët që ka vinë mbas muajit të Ramazanit. Edhe me njëherë pason ajeti tjetër Kur'anit ku thotë Allahu Gjellëshanuhu, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'a. Allahu Gjellëshanuhu thotë, edhe në qoftë se ju do të pyesni për mu, ose në qoftë se ju do të më drejtoheni mu, thotë mos hezitoni, se unë e jom aq afër ju sa që juve nuk ja merë mendja për ato. Tash, Allahu Gjellëshanuhu, kur të drejtohet, ose ne e kena një prej obligativave, që gjatë muajit Ramazanit dijen opsionet ose mënyrat se kur bëhet pranimi i lutjeve, është koha e iftarit edhe koha e syfyrit. Tash, për me ardhen edhe për me pranua tash na, kur të ngrehim durt para Allahut Gjellëshanuhu, me ngre durt edhe me e po atë lutjen ton sinqert para Allahut Gjellëshanuhu, edhe me po se si është e forma e mirë që na duhet me bo edhe me tjenët pregaditur spaku për ato qështjen ton, që maj spari duhet me tjenën na të jeni të bindur se Allahu Gjellëshanuhu ekziston edhe na shef. Allahu Gjellëshanuhu në shef. E treta është në gardishmërit në aplotsoj lutjen, edhe e katërta është se ajë në donë. Pra, për me pranua një lutje, më spari në duhet me pasën atë besimin tonë, sinqertë, në Allahun Gjellëshanuhu se ekziston. Se normal në nuk mundemi me ju lutën një sendit ose një gjeje e cila më spari nuk ekziston, edhe nuk mundet me na këthyje ato lutjet ose doan të cilën e kena bo në kërshe Allahu Gjellëshanuhu. Allahu Gjellëshanuhu për me e pranu këtë lutje, i lypë si kërse të thamë kushtët. Dhe më thonë në tash, djetarët islam, kur kanë dalën edhe i kanë klasifiku e këto kushtët, dy prej tërve kategori njerëzve i kanë dalën, edhe ata dhe më thonë në që kur në qovë se i ngrehin dur tek Allahu Gjellëshanuhu edhe i lusin Allahu Gjellëshanuhu për një gjë, Allahu Gjellëshanuhu ka bo për jashtim, thot personi i cili është në zorë. Allahu Gjellëshanuhu nuk i aplotson ati lutjen pse a i ka aplotsu kushtet e ti, po ati aplotson lutjen pse Allahu Gjellëshanuhu është i mëshirshëm. Edhe thot personi i cili është mazlum ose personit të cilit ju ka bo një padrejtësi. Edhe këti, thot për marë parasysh, personi që ju ka bo një padrejtësi, nuk është kush që me qenë musliman. Edhe mësë me qenë musliman, në qovë se i ngrejt duart edhe lutat me një lutjet sinqert, të ashtu Allahu Gjellëshanu këti, ose këti loj kategorie njerëzve, ja plotëson lutjen për çka, ja plotëson lutjen sepse e tregon drejtësi. Dhe më dhonën këtu ta shifët këto dy cilësi të cilat
Allahu Gjellëshanuhu i ka edhe nuk i ka asë një tjetër përveç se Allahu Gjellëshanuhu. Cila jenë këto që Allahu Gjellëshanuhu e ka mëshiren, Allahu Gjellëshanuhu e ka drejtsin. Allahu Gjellëshanuhu, kër edhe tash për me e plotësue këtë ajetin e Kur'anit, ku Allahu Gjellëshanuhu thët kul ma ja bëu bikum, rabbi leula dhe dua akum. Thët thua i zote im, asë nuk do këtë kujdeset për ju, si kurse të mos ishte lutja juaj. Kur gjindeni në vështërsi, ose si kur të mos ishit të thirur të besonit. Allahu Gjellëshanuhu, njerion, kër e ka kriju për çka? Vetëm se për adhurim. Lutja është një formë adhurimit ndaj Allahut Gjellëshanuhu. Dhe më thonë në lutja, duan, na çka e bojmë, kërshi Allahut Gjellëshanuhu, çka është thjesht, është një adhurim i joni të cilën ne e bojmë gjatë të në kohë sa ne jemi gjallë, pa marë parësysh periudat. Por ne si njerëz duhet me pasë një rëndësimat madhe të tashë, si kurse që shka ardhën muaj Ramazanit, me pasën atë obligimin tonë dhe Allahu Gjellëshanuhu me u lutën sa ma tepër Allahu Gjellëshanuhu, me qenë sa ma afer Allahu Gjellëshanuhu, me u lutën për ne, me u lutën për popoj tonë, me u lutën për gjithë muslimanat, me u lutën për gjendjen tonë tani që jemi, që Allahu Gjellëshanuhu se nuk në kanë ngerë shpresë qëtër përveç shpresës Allahu Gjellëshanuhu, edhe duhet me ingrej me atë sinceritetin e thellë që e kena dhe më ju drejtu Allahu Gjellëshanuhu që për me në alargu këtë vështërci, me në alargu këtë pandemi, me në alargu e gjitha këto, e inshallah Allahu Gjellëshanuhu me lejnë e ti do të në kthej në jetën të normale. Lusim Allahu Gjellëshanuhu prapë që kjo mës të zgjasë, lusim Allahu Gjellëshanuhu që kjo jetë e jona të kthehet në atë stabilitetin që ka e kena pasën, e lusim Allahun Gjellëshanuhu për hirë të këti muaj të shenjtë, Ramadan, që gjitha këto namazet, agjerimet, sadakat, gjitha këto, qka po i bojmë për hirë të Allahu Gjellëshanuhu, Allahu Gjellëshanuhu në apranoft, wa kulu qabli hadha, wa astagfirullaha li, wa lakum, wa alhamdulillahi rabbil alamin.